تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، gjithë lavdia I takon vetëm Allahut. Atë lavdërojmë dhe atij I shprehim lavdi, prej tij kërkojmë falje dhe prej tij kërkojmë ndihmë, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, I cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar dhe na mëso atë që na bën dobi, si dhe na shto diturinë e dobishme. Vazhdojmë me leximin e librit ose shkrimit të Imam al-Muzani, Ebu Ibrahim al-Muzani, rahimahullah, në lidhje me çështjet e akides dhe sunetit të drejtë në ato çështje. Në vazhdim ku kemi mbetur, thot autori rahimahullah: ثم خلق آدم بيده وأسكنه جنته وقبل ذلك للأرض خلقه. Pra pastaj Allahu e krijoi Ademin, pasi flet për krijimin e melajkeve, edhe për çka I ka krijuar melajket dhe detyrat ose punët e melajkeve, vazhdon, pastaj ka kriju Ademin me dorën e tij dhe e ka futur të banojë në xhenetin e tij. Thot dhe para kësaj Allahu e ka kriju Ademin për në tokë. Wa nahahu an shajaratin qad nafadha qada'uhu alayhi bi akliha. Dhe ja ka ndalu një pemë që në caktimin e Allahut ka qenë se ai do ta haj atë. Thumma ibtalahu bima nahahu anhu minha. Pastaj Allahu e ka sprovu me atë që ja ka ndalu. Thumma sallata alayhi aduwahu fa aghwahu alayha. Pastaj Allahu ja ka lëshuar armikun e tij, do të thënë e ka lënë armikun e Ademit alayhis salam, dhe ai e ka deviju dhe e ka futur në atë ndalesë. Wa ja'ala aklahu laha ila al-ardi sababan. Dhe Allahu e ka bërë shkak ngrënien e pemës për të zbritur në tokë. Pra ngrënien e pemës Allahu e ka bërë shkak për ta zbritur Ademin alayhis salam në tokë. Fama wajada ila tarki akliha sabilan wala anhu laha madhhaban. Dhe Ademi alayhis salam nuk ka pasur mundësi ndryshe përveç se të haj atë pemë, dhe nuk ka pas rrugdalje që të largohet prej saj. Thot: thumma khalaqa lil jannati min dhurriyyatihi ahlan. Pastaj Allahu prej pasardhësve të Ademit alayhis salam ka krijuar banor të xhenetit. Fahum bi a'maliha bi mashi'atihi 'amilun. Dhe ata veprojnë veprat e xhenetit me vullnetin e Allahut, wa bi qudratihi wa bi iradatihi yanfudhun, dhe me fuqinë dhe dëshirën e Allahut ata I kryen ato veprat. Dhe thot: wa khalaqa min dhurriyyatihi lin-nari ahlan. Gjithashtu prej pasardhësve të Ademit alayhis salam ka krijuar banor të xhehenemit. Fa khalaqa lahum a'yunan la yubsiruna biha wa adhanan la yasma'una biha wa quluban la yafqahuna biha. Dhe atyre u ka dhënë Allahu, u ka krijuar sy me të cilat ata nuk shohin, vesh me të cilat ata nuk dëgjojnë, dhe zemra me të cilat ata nuk kuptojnë.
فهم بذلك عن الهدى محجوبون وبأعمال أهل النار بسابق قدره يعملون. Kështu që ata janë të penguar prej udhëzimit dhe i veprojnë veprat e banorëve të xhehenemit me caktimin e paraprirës të Allahut subhanahu wa taala, do të thonë me paracaktimin e Allahut. Pra, shkurtimisht, autori, Allahu e mëshiroft, ka sjell tregimin e profetit Allahut, Ademit, alayhi salam, dhe si Allahu e ka krijuar atë dhe pasardhësit e tij. Dhe e ka filluar në fillim me përmendjen e çështjes me të cilën Allahu e ka nderuar Ademin alayhi salam. Do të thonë me çështjen me të cilën Allahu e ka veçuar Ademin dhe e ka nderuar. Cila është ajo? Që kush e di? Do të thonë që Allahu e ka kriju Ademin a.s. me dorën e tij ose me duart e tij. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya." Do të thonë ç'të pengoi që ti bësh sejdë, pra i drejtohet iblisit, thot Allahu ç'të pengoi që ti bësh sejdë atij të cilin e kam krijuar me dy duart e mia. Edhe ky ajet është prej argumenteve më të fuqishme të ehlusunetit për cilësinë e Allahut, për këtë cilësi të Allahut, se Allahu ka dy duar, si i takon madhërisë dhe madhështisë së tij në përsosmërinë e tij absolute. Kurse njerëzit e devijuar, që i mohojnë cilësitë e Allahut, shtrembrojnë këtë fjalë edhe japin kuptim tjetër, dhe thonë se aty ku përmendet në Kur'an dorë, do më thonë fuqi, ose thonë, do më thonë dhunti. Mirë po ky argument është, ky ajet, thotë, është argumenti më i drejt për drejt, edhe nuk e pranon këtë ta'wil, këtë komentim ose këtë shtrembrim të kuptimit, sepse këtu Allahu e ka tregu veçimin edhe nderimin e Ademit a.s. që e ka krijuar me dy duart e tij, përndryshe me fuqinë e Allahut edhe me dhuntitë e tij dhe e tjera janë krijuar gjitha krijesat. Kurse për Ademin a.s. Allahu e ka përmendur si veçim edhe ka qortu iblisin pse nuk i ka bërë sejdë një krijesë të vlefshme, të cilën ai e ka krijuar me dorën e vet. Kështu që njerëzit e bidatit, do thot me këto devijime të njëpasnjashme, gjithashtu edhe ja mohojnë njerëzimit këtë veçori që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë Allahu i ka nderuar bijtë e Ademit. Si ka thënë Allahu: "Laqad karramna bani Adam." Pra e kemi nderuar bijtë e Ademit, edhe nderimi i parë është që Allahu e ka veçuar këtë krijesë që e ka krijuar vetë me duart e tij subhanahu wa taala. Thot gjithashtu për argumenteve tjera për këtë veçori është edhe ajo që përmendet në hadithin e shefatit, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njerëzit kur janë në atë sheshin e gjykimit, në ditën e gjykimit, dhe presin fillimin e gjykimit, kur zgjatet koha dhe shtohen vështirësitë e njerëzve, kërkojnë ndërmjetësim prej dikujt që të ndërmjetësoj tek Allahu ose t'i lutet Allahut që ta filloj gjykimin. Dhe shkojnë te Ademi alayhis salam. I thonë: "Ja Ademu anta abul bashar." Do të thonë ti o Adem, ti je babai i njerëzimit. I thonë: "Khalaqaka Allahu bi yadihi." Do thotë Allahu të ka krijuar me dorën e tij. "Wa nafakha fihi min ruhihi." Edhe të ka frymzuar me shpirtin prej tij. "Wa amara al-malaikata fasajadu lak." Do thotë edhe i ka urdhëruar melajket që të bëjnë sejdë. "Wa askanaka al-janna." Dhe të ka futur të jetosh në xhennet. "Ala tashfa'u lana ila rabbik." Do thonë ndërmjetëso për ne te Zoti yt. "Ala tara ma nahnu fihi wa ma balagna." Do thonë është se çfarë vështirësie kemi arritur në gjendjen që jemi.
Pra në këtë hadith qartë tregohet se Allahu e ka kriju Ademin a.s. me dorën e tij. Përndryshe, siç tham, nëse thuhet se dora është me kuptimin e dhuntisë ose fuqisë, atëherë nuk ka ndonjë veçori që t'i thuhet Ademit a.s. Allahu t'ka kriju ty me fuqinë e tij, por veçoria është se Allahu e ka kriju me duart e tij. Edhe kjo është vlerë e madhe për babën ton Ademin a.s., të cilën e mohojnë këta njerëzit e ta'tilit, e mohimit të cilësive të Allahut, e mohojnë cilësinë dorë dhe e shtrembrojnë kuptimin e saj në kuptimin e fuqisë. Pastaj ka thënë wa askanahu jannatahu. Do thotë Allahu e ka futur Ademin a.s. që të banojë në xhenetin e tij. Edhe ky xhenet është xheneti i ahiretit, në të cilin do të hyjnë njerëzit, do të hyjnë besimtarët pas ditës së gjykimit. Siç ka thënë Ibn Qayyimi në një prej poezive të tij, fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluna al-ula wa fiha al-mukhayyam. Do të thonë është thirrje për në xhenetet e mësueshmërisë. Thot sepse ato janë vendbanimi ynë i parë. Do thot xheneti në të cilin do të shkojnë besimtarët është vendbanimi i parë i babait ton Ademit alayhi salatu wassalam. Por thot autori rahimahullah wa qabla dhalik, përpara se ta fusë Allahu, përpara se ta krijojë Ademin alayhis salam, Allahu e ka kriju për në tokë. Thot wa qabla dhalika lil ardi khalaqahu. Do të thonë para kësaj Allahu e ka kriju Ademin alayhis salam për në tokë. Edhe kjo është e qartë në librin e Allahut, ku Allahu përpara krijimit Ademit i ka thënë melaikeve inni ja'ilun fil ardi khalifa. Do të thonë do të krijoj një mëkëmbës në tokë. Kështu që kjo ndodhi që përmendet banimi i Ademit alayhis salam në xhennet, edhe ndalimi i asaj pemës dhe ngrënia prej asaj pemës kanë qenë gjitha në diturinë e Allahut përpara se ta krijojë Ademin alayhis salam. Dhe Allahu ka dashur që Ademi alayhis salam të jetojë në tokë. Pra nuk është ashtu si thon njerëzit e feve të devijuara, se Allahu ka dashur që ta krijojë për xhennet, por pastaj kur e ka pa mëkatin që e ka bërë kështu, e ka dënuar dhe ka dërguar në tokë. Ndodhia ngrënia e pemës ka qenë vetëm shkak, si thot këtu autori rahimahullah. Dhe kështu duhet kuptohen shkaqet, siç folëm në mësimin për lidhje me kaderin. Pra besimtari është i urdhëruar që t'i bëjë shkaqet, por duhet ta di se rezultati i tyre vjen vetëm me vullnetin dhe dëshirën e Allahut subhanahu wa taala, dhe shkaqet vetvetiu nuk veprojnë, por vetëm nëse jep sukses Allahu i lartësuar. Thot wa nahahu an shajaratin qad nafadha qada'uhu alayhi bi akliha. Pra thot e ka ndaluar prej një peme që caktimi i Allahut ka qenë që ai të haj prej asaj peme. Do thot ka qenë një pemë prej pemëve të xhenetit, se Allahu i ka thënë وَكُلَا مِنْهُ حَيْثُ شِئْتُ وَكُلَا مِنْهُ رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا. Pra hani në për xhennet kudo që të doni me mirëseardhje ose mirëqenie. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ. Edhe mos ju afroni kësaj peme. Do thotë se të gjitha ushqimet e xhenetit kanë qenë të lejuara përveç asaj peme. Dhe kjo ka qenë sprova të cilën ja ka dërguar Allahu Ademit alayhi salatu wassalam. Edhe ky ka qenë shkaku i caktuar në caktimin e Allahut, për të cilin Allahu ka zbrit Ademin në tokë. Dhe e ka sprovu pra thumma ibtalahu bima nahahu anhu, thot pastaj ka sprovu me atë që ja ka ndalu. Dhe kjo sprov ka qenë për urtësi të madhe, të cilën e di Allahu i lartësuar. Edhe
më vonë do të sqarohet kjo urtësia. Dhe thot, thumë sallata alejhi aduvahu, fa aghwahu alejha, pastaj Allahu e ka lënë, do të thonë armikun e tij, armikun e Ademit, që është Iblisi, e ka lënë dhe ai i ka arrit që ta devijoj, edhe ta mashtroj, do të thonë për ngrënien e asaj pemës. Dhe Iblisi është mundu kohë gjatë, është mundu me vezveset shumta, me dyshimet shumta, me mashtrimet shumta, me premtime të rrënjshme e kështu me radhë, derisa ka arritur që ta mashtrojë Ademin dhe të shoqen e tij. Për shembull ka thënë hel adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Do të thonë do të ta tregoj pemën e përjetësisë edhe pushtetit që nuk mbaron asnjëherë. Edhe i ka thonë nëse hani prej kësaj peme do të jeni të përjetshëm ose do të bëheni me lajke e kështu me radhë, do të thonë me mashtrime të shumta, derisa edhe gjithashtu është betu. Ka thonë wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin. Edhe është betu se unë me të vërtet pasha Allahun, unë jam këshilltar, ju këshilloj ja du të mirën, jam besnik për juve. Edhe thot fadallahuma bi ghurur, do të thonë i ka mashtruar, i ka deviju, do thot me këto mashtrime, që i ka bën. Edhe pas këtyre tentimeve të shumta, pra ka ndodhur që Ademi a.s. edhe shoqja e tij kanë ngrënë prej kësaj peme. Mirë po, me njëherë pas ngrënies të pemës, janë pendu. Thotë se ata nuk e kanë bë këtë me mendjemadhësi ose me pasim të epsheve dhe andjeve, edhe me kundërshtim të urdhrave të Allahut, mirë po ka qenë mëkat në të cilin zakonisht bie njeriu prej ignorancës ose prej harresës e kështu me radhë. Edhe kjo thamë se është mësim i madh edhe urtësi e madhe për ta kuptuar njeriu realitetin e armikut të tij, se armiku që është shejtani nuk pushon asnjëherë derisa ta nxjerrë njeriu në devijim. Do të thënë gjithë jetën e tij derisa të ndahet shpirti prej trupit, vazhdimisht shejtani mundohet vetëm që ta devijojë njeriu, edhe kjo është për shkak të xhelozisë dhe për shkak të zilisë, do të thënë që ka Iblisi për njeriu. Kurse njeriu nuk është e çuditshme që të bjerë në mëkate. Do të thënë dikush bie nga dobësia normale që është e njerëzit. Dikush i bën mëkatet me mendjemadhësi dhe me refuzim të vërtetës. Edhe këtu dallohen, do thotë, edhe në këtë çështje dallohen njerëzit. Dhe Ademi a.s. nuk e ka bërë mëkatin prej mendjemadhësisë ose prej refuzimit të urdhrave të Allahut, por ka qenë kjo dobësi e momentit në të cilin ka rënë Ademi a.s. dhe minjëherë pas saj është pendu. Edhe ka thënë Allahu fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Allahu e ka mësuar Ademin me disa fjalë si të pendohet, dhe Ademi është pendu, kurse Allahu e ka pranuar pendimin e tij. Dhe thot wa ja'ala aklahu laha ila al-ardi sababan, do të thonë këtë ngrënien e kësaj peme e ka bërë Allahu shkak që të zbres Ademi në tokë. I ka thënë ihbita minha jami'an, do të thonë zbrisni prej xhenetit, dhe i ka zbritur në tokë. Thot fama wajada ila tarki akliha sabilan wala anhu laha madhhaban. Do të thonë nuk ka pas mundësi që të largohet prej ngrënies kësaj peme, sepse ky ka qenë caktim të cilin Allahu e ka caktuar, dhe patjetër ka pas që të ndodh, nuk ka pas mundësi që ta evitoj Ademi a.s. Pra ajo që është caktuar në caktimin e Allahut është e pandryshueshme. Tham, pra vullneti i Allahut është i zbatueshëm, atë nuk e pengon asgjë dhe nuk ka mundësi ta ndryshojë asgjë. Thot atë që do Allahu, ajo bëhet, dhe atë që nuk do Allahu nuk mund të bëhet asnjëherë.
Prandaj edhe bërja e mëkateve, pasi ta bëj njeriu, duhet ta di se ajo ka qenë me caktimin e Allahut. Do të thënë prej përpara nuk e di askush se çka ka caktuar Allahu për ne, por pasi të ndodh, atëherë e di se kjo është me caktimin e Allahut. Dhe caktimi i Allahut është çdo herë për të mirën e njeriut. Thotë duhet ta di se atë që ka caktuar Allahu, çdo gjë edhe prej ndodhive të jashtme që i ndodhin njeriut, edhe prej ndodhive që njeriu ka qenë sebeb, do të thënë gjitha ato që ka caktuar Allahu janë për të mirën e tij. Për këtë Ibn Qayyim e ka shpjeguar gjerësisht edhe shumë me shpjegim shumë të bukur, por ajo që është më rëndësi ta përmendi për mëkatin, thotë e kam pyet Sheikhul Islamin, a hy këtu edhe mëkati? Do të thonë e kuptojmë se atë që ka caktuar Allahu është për të mirën e njeriut. Por a bën pjesë këtu edhe bërja e mëkatit? Ka thënë Ibn Taymija, po, me kustin e tij. Edhe thotë Ibn Qayyim se kjo është përgjigje shumë e qelluar e Ibn Taymijës, se ka thënë edhe mëkati është hajër për njeriu me kustin e tij. Thotë se kur njeriu pendohet prej mëkatit, edhe e kupton dobësinë e tij, edhe nevojën që e ka për Allahun subhanahu wa taala, e kupton se është i padrejtë ndaj vetes edhe dëmton vetveten e kështu me radhë, dhe nuk ka shpëtim për ta përveç se me ndihmën e Allahut, atëherë ky mëkat bëhet shkak që njeriu edhe më shumë t'i afrohet Allahut subhanahu wa taala. Do thotë s'ka dyshim se ky gabim ka qenë në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo përmendet në hadithin ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për debatin mes Musait dhe Ademit alayhimus salatu wassalam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se i ka thënë Musai Ademit, ja Adamu anta abuna khayyabtana wa akhrajtana min al-janna. Do të thonë Adem ti je babai jon, edhe ti na dëshprove, ose si më thonë në gjuhën tonë na i prishe punën edhe na nxorë prej xhenetit. I thot Ademi alayhis salam, ja Musa istafaka Allahu bi kalamihi wa khatta laka bi yadihi. Do të thonë Musa, Allahu të ka zgjedh ty që të flas direkt, edhe ta ka shkruar librin me dorën e tij. Ta ka shkruar Teuratin me dorën e tij. Do të thonë kjo është se ti duhet me pas dituri edhe njohuri për Allahun subhanahu wa taala. Ti je më i ditshmi prej Benu Israilve, edhe je pejgamberi i zgjedhur i Benu Israilve. Allahu të ka fol direkt edhe ta ka shkruar Teuratin me dorën e tij. I ka thënë atalumuni ala amrin qaddarahu Allahu alayya qabla an yakhluqani bi 40 sana. Ka thënë më qorton, si po më qorton për një çështje të cilën Allahu më ka caktuar përpara se të më krijoj, 40 vjet përpara se të më krijoj. Atëherë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Do të thënë Ademi e ka sjell argumentin Musa alayhis salam, do të thotë ka mund në debat. Do thotë kjo është kuptimi se çdo gjë që ka ndodhur, padyshim ajo ka qenë në caktimin e përhershëm të Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka ndiku ndonjë sebeb që ka ndryshuar atë që ka caktuar Allahu i lartësuar. Edhe këtu Musa alayhis salam nuk e ka qortu Ademin për mëkatin, sepse Ademi është pendu për mëkatit. Edhe kuptohet se një njeri i ditur dhe një pejgamber i Allahut nuk e qorton dikan për ndonjë mëkat që prej cilit është pendu. Kjo është prej shenjave më të mëdha të ignorancës, që njeriu bën mëkat, edhe kjo është e patjetërsueshme, secili bën mëkat, dhe pasi të pendohet nuk i lejohet askujt që ta qortojë njeriu për atë që ka kalu përpara pendimit. Dhe pra Musa alayhis salatu wassalam nuk e ka qortu Ademin alayhis salatu wassalam për mëkatin, pasi Ademi është pendu, për e ka qortuar për rezultatin, për do të thënë atë që është bërë shkak zbritja e njeriut prej xhenetit në tokë. Dhe këtë ja ka thonë Ademi alayhis salam se kjo ka qenë e caktuar përpara se të më krijojë Allahu i lartësuar.
Pastaj thot thumma khalaqa lil jannati min dhurriyyatihi ahlan. Prej pasardhësve të Ademit alayhis salam, Allahu ka kriju banor të xhenetit. Do të thënë një pjesë të pasardhësve të Ademit alayhis salam i ka krijuar për në xhenet dhe një pjesë për në xhehenem. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith sahih që transmetohen Imam Ahmedi në musnedin e tij dhe Sheikhul Albani e bën sahih. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha khalaqa Adama thumma akhadha al-khalqa min dhahrihi. Do thotë Allahu e ka krijuar Ademin, pastaj ka marr njerëzit ose pasardhësit e tij prej shpinës së tij, edhe ka thonë haulai fil janna wala ubali. Do të thonë këta janë në xhennet, edhe nuk më pengon asgjë që t'i fus në xhennet. Wa haulai fin nari wala ubali. Edhe këta janë në xhehenem, edhe asgjë nuk më pengon që t'i fus në xhehenem. Edhe një njeri ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, fa ala madha na'mal? O i dërguari i Allahut, atëherë pse të punojmë? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala mawaqi'il qadar. Do të thonë punoni për zbatimin e kaderit. Do të thonë sipas asaj që është caktuar, atë do ta punoni. Prandaj thot në vazhdim autori rahimahullah, fa hum bi a'maliha bi mashi'atihi 'amilun. Do të thonë këta banorët e xhenetit i bëjnë veprat e xhenetit me dëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thotë se Allahu u mundson banorëve të xhenetit që t'i bëjnë veprat e banorëve të xhenetit, edhe që të largohen prej mëkateve. Ajo është me brenda vullnetit Allahut dhe është me ndihmën e Allahut, mirë po është me zgjedhjen e lirë të njerëzve. Pra secili i zgjedh veprat që i bën, është i lirë, nuk është i detyruar që pa vetdije t'i bëj punë. Nëse bën dikush ndonjë vepër pa vetdije, për atë nuk merr as shpërblim, as dënim. Prandaj ka thënë Allahu i lartësuar, "Wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura." Do të thonë kush e do ahiretin, edhe punon për ta, për të shkuar në xhennet, i bën veprat që janë për në xhennet, duke qenë besimtar. Do të thonë me këto kushte që e ka qëllim të arrijë shpërblimin e Allahut në ahiret, që i bën ato vepra që janë për në xhennet, dhe duke qenë besimtar me besim të drejtë, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Do të thonë njerëzit e këtill ose njerëzve të këtill u falenderohet veprimi që e bëjnë, edhe mundin dhe përpjekjen që e japin. Por ky veprim edhe ky vullnet i lirë i njerëzve është pasues edhe është brenda vullnetit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe thot wa bi qudratihi wa bi iradatihi yanfudhun. Do të thonë banorët e xhenetit do të hyjnë në xhennet, pra me fuqinë e Allahut dhe me dëshirën e Allahut. Pra kur doj Allahu që t'i fus në xhennet, i fut në xhennet. Dhe nuk është diçka me cilën njerëzit e detyrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Nuk ka askush ndonjë merit me cilën e detyron Allahun. Do thotë Allahu banorët e xhenetit i fut me dëshirën e tij dhe me vullnetin e tij. Dhe ka thënë wa khalaqa min dhurriyyatihi lin-nari ahlan. Gjithashtu prej pasardhësve të Ademit alayhis salam ka krijuar banor të xhehenemit, siç u përmend në hadithin më herët. Thotë prej cilësive të këtyre që janë banor të xhehenemit, thotë fa khalaqa lahum a'yunan la yubsiruna biha wa adhanan la yasma'una biha wa quluban la yafqahuna biha. Do thotë atyre Allahu ka krijuar sy me të cilët nuk shohin, dhe vesh me të cilët nuk dëgjojnë, dhe zemra me të cilat nuk kuptojnë. Ky është përshkrimi i sakt i banorëve të xhehenemit. Ky ka ardhur gjithashtu në Kur'an. Pra siç tham se
drita në fjalët e selefëve është prej dritës së Kuranit. Edhe flasin, edhe shprehjet i kanë në përputhshmëri me shprehjet që janë nëpër ajete. Kështu ka thënë Allahu i lartësuar: "Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins", do thotë për xhehenem kemi ndar ose kemi krijuar shumë prej xhinëve dhe njerëzve. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Këta kanë zemra me të cilat nuk kuptojnë, kanë sy me të cilat nuk shohin dhe kanë vesh me të cilat nuk dëgjojnë. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Do të thonë këta janë sikur kafshët, bile edhe më të devijuar. Ulaika humul ghafilun, këta janë gafilët, do të thonë të pakujdesshmit për përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Pra këta njerëz kanë sy me të cilët shohin, e shohin atë të dukshmen prej jetës së kësaj dunjaje. Edhe nuk i shohin me shikim të sakt argumentet që Allahu i ka shpërnda dhe i ka derdh në për krijesat e tij, që i çojnë njerëzit në besimin në Allahun. Edhe kanë vesh me të cilat i dëgjojnë tingujt, por edhe pse u vijnë argumentet e Allahut, u lexohen fjalët e Allahut, u tregohen argumentimet e sakta, ata sikur nuk i dëgjojnë këto argumente. Edhe nuk kuptojnë asgjë me zemrat e tyre, pasi ato janë të mbyllura edhe janë prej atyre që janë për në xhehenem. Pastaj ka thonë fehum bidhalika anil huda mahjubun, do të thonë me këtë gjendje atyre u pengohet udhëzimi, do të thonë kanë perde mes tyre dhe udhëzimit. Nuk e shohin, nuk e dëgjojnë udhëzimin, nuk e kuptojnë. Janë pra sikur kafshët edhe madje edhe më të devijuar. Edhe kjo është për shkak të largimit të tyre, edhe mos që nuk ja vënë veshin udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala. Pra, siç ka thënë Allahu falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, do të thotë kur ata devijuan ose u larguan, Allahu u largoi zemrat dhe u devijoi plotësisht. Dhe ka thënë më në fund wa bi a'mali ahli an-nari bisabiqi qudratihi bisabiqi qadarihi ya'malun. Edhe ata në bazë të caktimit paraprak, ata veprojnë me veprat e banorëve të xhehenemit, siç u tha më herët në hadithet që i cituam. Pastaj del në një çështje tjetër, që është prej çështjeve të akides dhe është e rëndësishme, është prej bazave të sunetit. Ka thënë wal imanu qawlun wa amal wa huma siyani wa nidhamani wa qarinani la nufarriqu bainahuma. Thot imani është fjalë dhe vepër. Dhe fjala dhe vepra janë të barabartë, për në iman janë të njëjtit drejtim dhe janë të përafërta ose të barabarta. Nuk bëjmë dallim mes tyre. La imana bila amal, wala amala bila iman. Ose wala amala illa bi iman. Do thot nuk ka la imana illa bi amal. Do thot nuk ka iman përveç se me vepra. Imani nuk qëndron pa vepra. Wala amala illa bi iman. Dhe nuk ka vepër, do të thonë vepër të pranuar, përveç se me iman të sakt. Wal mu'minuna fil imani yatafadalun. Por besimtarët në iman kanë dallim. Wa bi salihil a'mali hum mutazayidun. Dhe njerëzve ushtohet imani me vepra të mira. Wala yakhrujuna bidh-dhunubi min al-iman. Me mëkate nuk dalin prej imanit. Wala yakfuruna bi rukubi kabiratin wala isyan. Edhe nuk bëjnë kufër me bërjen e ndonjë mëkati të madh ose me ndonjë gjuna. Thot wala nujibu li muhsinihim al-jinan. Nuk themi, nuk ja këpusim pra dikujt me siguri se është në xhenet për shkak të veprave të mira. Ba'da man awjaba lahun nabiy sallallahu alaihi wasallam, përveç atyre për cilët ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se janë në xhenet.
Dhe thot wala nashhadu ala musiihim bin nar, edhe nuk dëshmojmë për ndonjë mëkatar se është në xhehenem. Pra kjo është çështja e imanit, sqarimi i definicionit edhe i çështjeve tjera që lidhen me temën e imanit. Në aspektin gjuhësor, fjala iman në gjuhën arabe është, si thuhet, masdar, do të thonë është rënja e fjalës prej amene, kurse amene e ka bazën ose preardhin prej fjalës emine, që do të thonë, si thuhet arabisht, el-qarar wa at-tuma'nina. Do të thonë emine ose emn do të thotë qetësi edhe siguri. Dhe prej kësaj vjen rënja e fjalës iman, se në zemër është qetësu, është vendosur mirë dhe është siguruar besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe pra në zemër është qetësu, është vendosur dhe është siguruar besimi dhe nënshtrimi ndaj Allahut të lartësuar. Prandaj disa ose shumë prej dietarëve, siç është edhe Ibn Taymija, kanë thënë se më saktë është të përkthehet fjala iman me fjalën iqrar, që do thotë miratim, edhe jo vetëm me fjalën tasdiq, do të thonë vetëm besim. Nuk është, pra imani nuk është vetëm besim, po është më shumë se sa besimi, që të jetë i vendosur në zemër ky besimi edhe nënshtrimi, edhe të miratohet me fjalë dhe me vepra. Ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymija rahimahullah, wa ma'lumun anna al-iman huwa al-iqrar, la mujarrad at-tasdiq. Do thotë dihet se imani është miratim dhe jo vetëm besim. Wal iqraru dimna qawli al-qalbi alladhi huwa at-tasdiq wa 'amalu al-qalb alladhi huwa al-inqiyad. Do thotë iqrar ose miratim është fjala e zemrës, që është besimi, dhe vepra e zemrës, që është nënshtrimi. Do thotë fjalë dhe vepër. Fjalët e zemrës dhe veprat e zemrës, që janë fjalët e zemrës janë besimi. Do thotë shtyllat e imanit e kështu me radhë, kurse veprat e zemrës janë nënshtrimi me gjitha tjera, me gjitha ibadetet tjera që janë veprat e zemrës. Pastaj vijnë gjithashtu pjesë e imanit, fjalët e gojës dhe veprat e gjymtyrëve. Pra kjo është ajo që e përfshin definicioni i shumë prej dietarëve të selefit, që kanë thënë imani është fjalë dhe vepër. Pra nuk kanë thënë besim, fjalë dhe vepër, pasi fjala dhe vepra i përfshin këto që i thamë fjalët e zemrës dhe fjalët e gojës, që janë besimi dhe shprehja e besimit, dhe veprat e zemrës dhe veprat e gjymtyrëve, që do të thonë e përfshin këtë definicionin që është më i njohur i imanit, se imani është besim me zemër, shqiptim me gojë dhe veprim me gjymtyrë. Realiteti i imanit ose definicioni i imanit nuk mund të njihet ndryshe përveç se përmes Kuranit dhe Sunetit. Do të thënë përmes asaj që është treguar në Kuran dhe në Sunet. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman." Do thotë ne ta shpallëm këtë gjallërinë dhe jetesën ose shpirtin prej urdhrave ton. Ti nuk e dije më përpara se çka është libri dhe çka është imani. Thotë askush nuk e di çka do thotë iman, përveç se përmes shpalljes, përmes asaj që ka tregu Allahu në Kur'an dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Pra këtë shpallje e bëm dritë me të cilën e udhëzojmë kënd të duam prej robërve ton. Gjithashtu këtë e vërteton do thot hadithi që ka transmetuar Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, thot se kur ka ardhur delegacioni i Abdul Qaisit, kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kanë pyet për disa çështje. Pastaj i kanë thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
inna baynana wa baynaka hadha al-hayy min kuffari mudar. Do të thënë ne në rrugën mes nesh edhe ty e kemi këtë fisin mudar që janë mosbesimtar. Dhe kanë thënë na trego, do të thotë nuk kemi mundësi të vim shumë shpesh te ti që të mësojmë për iman edhe për fen e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj i kanë thënë la nakhlusu ilayka illa fi ash-shahr al-haram. Do të thënë nuk kemi mundësi të vim përveç se në muajt e shenjtë kur e kanë pas të ndaluar luftën, do të thotë e kanë respektuar këtë çështje arabët edhe në kohën e xahilietit. Dhe në ato muaj mund të vim, do të thonë se jemi kohë gjatë në mungesë, prandaj thotë i kanë thënë na tregon një çështje që do ta mësojmë ne, edhe do t'i tregojmë të tjerëve për ta, një çështje që na fut në xhennet deri në fund të fjalëve të tyre. Dhe thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka urdhëruar për iman në Allahun një të vetëm. Dhe u ka thënë hal tadruna mal imanu billah, ka thënë a dini se çka është imani në Allahun? Kan thënë Allahu wa rasuluhu a'lam. Do të thënë Allahu dhe i dërguari i tij e din më mirë. Çka mësohet prej kësaj fjalë të këtyre, megjithëse ata kanë qenë arab me elokuencë të lartë, me gjuhë të fuqishme, ata e din gjithsesi çka do thotë iman. Mirë po, kanë thënë nuk e dim çka është imani në çështjen e fesë, përveç se përmes asaj që e ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Pra kanë dashur të mësojnë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë thënë Allahu wa rasuluhu a'lam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë al-imanu billah shahadatu an la ilaha illa Allah. Pra imani është dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, wa anna Muhammadar Rasulullah, dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, wa iqamus salah, wa ita'uz zakah, wa sawm Ramadan, dhe falja e namazit, dhënia e zakatit, agjerimi i Ramazanit, wa an tu'tu al-khumsa min al-maghnam, dhe ta jepni 1/5 prej presë së luftës. Do thotë tham ata të cilëve u ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë arab, që kanë kuptuar çdo të thotë fjala iman, por kanë kërkuar sqarim prej Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për realitetin e imanit. E kështu në secilën çështje ajo që është e vërteta për ndonjë temë është në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo gjë prej çështjeve të fesë mund të mësohet, nuk mund të mësohet ndryshe përveç se përmes Kuranit dhe sunetit. Dhe në këtë hadith është çështja interesante se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgjigj për imanin me shtyllat e islamit, që janë në hadithin e Xhibrilit. Për islam i ka përmend këto 4 shtylla, kurse për iman ka përmend besimin në Allahun, me lajket, librat, pejgambert, ditën e gjykimit dhe besimin në qadar. Që do të thotë se imani i përfshin gjitha këto. Do të thënë iman në njërin hadith për iman janë përmend fjalët dhe në realitet fjalët e zemrës. Në hadithin tjetër janë përmendur fjalët dhe veprat e gjymtyrëve, që do të thotë se iman është mblidhen gjitha këto, në iman hyn edhe besimi, edhe fjalët, edhe veprat. Po ashtu në hadith tjetër ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Pra imani është 70 e disa deg. Afdaluha qawlu la ilaha illa Allah. Dega më vlefshme është fjala la ilaha illa Allah. Dega më vlefshme imanit është fjala la ilaha illa Allah, dhe dega më e ulët është largimi i pengesës prej rrugës, thot wal haya'u shu'batun min al iman. Edhe gjithashtu turpi është një prej degëve të imanit. Do thot ky hadith është shumë i qartë se imani përfshin besimet, fjalët e gojës dhe veprat e gjymtyrëve, si dhe veprat e zemrës.
Por nuk janë gjitha këto në një nivel. Ka disa çështje që janë rënja e imanit, disa çështje që janë deg. Thotë nuk janë gjitha veprat në një nivel. Sigur, siç mendojnë xhavarixht, të cilët thonë se lënia e një çështje prej çështjeve të imanit është shkatrimi i imanit. Do të thënë njeriu del prej imanit me një mëkat ose me lënien e një obligimi, por sipas asaj që e shohim Kur'an dhe në Sunet, tregohet qartë se ka diçka që është rënje e imanit, edhe diçka që është deg. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba." Do thot, a kupton si Allahu e ka sjell shembull fjalën e bukur si pemën e bukur ose të këndshme, të pastër. Asluha thabitun wa far'uha fi as-sama'. Thot që i ka rënjët e thella dhe të forcuara, kurse degët lart në qiell. Do të thonë, ky shembulli i hurmës ose i pemës hurmës, pallmës hurmës, është shembull i përsosur për ta kuptuar imanin. Pra ka diçka që është rënjë, që zien rënjt thellë në tokë, edhe e mba fort imanin, dhe këto rënjë duhet të jenë në zemër, që janë besimi, tauhidi, që është rënja e fesë, i ka pra thellohet në rënjën e trupit njeriu, që është zemra. Pastaj degët dalin në gjymtyrët e trupit, që janë veprat e mira. Do të thonë, gjitha këto janë pjesë të imanit. Por kuptohet se nëse mungojnë rënjët, atëherë nuk mund të mbijetoj pema. Nëse i mungon ndonjë deg, ka mundësi të lëshoj prap degët. Kështu është edhe shembulli i imanit. Pra, kur mungon rënja, atëherë nuk ka dobi dega, por nëse mungon dega, rënja do thotë ka mundësi të ripërtrihet edhe të përmirësohet. Pra, el-imanu qaulun wa amal. Do thotë imani është fjalë dhe vepër. Ky është definicioni për cilën ka unanimitet mes dietarëve të ehli sunetit, siç ka thënë Imam Shafiu: "Wa kana al-ijma'u min as-sahabati wat-tabi'in min ba'dihim mimman adraknahum an al-iman qawlun wa 'amalun wa niyyah." Do thot ijma', unanimitet mes sahabeve dhe tabiinëve pas tyre, të cilët ne I kemi arritur, ka qenë ijma', do thot se imani është fjalë, vepër dhe nijet. La yujzi'u wahidun min ath-thalatha illa bil akhar. Do thot asnjëra prej këtyre tjerave nuk është valide pa ato tjerat. Njëra në veti, vetëm fjala ose vetëm vepra ose vetëm nijeti nuk janë të mjaftueshme pa i pas edhe ato tjerat. Gjithashtu Imam al-Ajurri ka thënë: "I'malu rahimanallahu wa iyyakum anna alladhi alayhi ulama'u al-muslimin." Pra dijeni, Allahu ju mëshiroft, na mëshiroft neve dhe juve, se mendimi të cilën e kanë të gjithë dietarët e muslimanëve është anna al-iman wajibun ala jami'i al-khalq, pra se imani është obligim për të gjitha krijesat, wa huwa tasdiqun bil qalbi wa iqrarun bil lisani wa 'amalun bil jawarih. Thotë imani është besim me zemër, miratim me gojë dhe veprim me gjymtyr. Dhe kjo është të gjithë dietarët, më thonë këtë, mjafton përmendja e këtyre që kanë thonë se ixhma ka të gjithë dietarët që imani e ka këtë definicion. Edhe tham, këtu autori ka sjell I ka përmendur vetëm këto dy çështje, fjalë dhe vepër. Tham fjala I përfshin besimin dhe bindjen që është në zemër. Siç ka thënë Allahu I lartësuar: "Wa kadhalika nuri Ibrahima malakut as-samawati wal ard wa liyakuna min al-muqinin." Do thotë kështu ja tregum argumentet e krijesave në qiell dhe në tokë Ibrahimit alayhis salam, që të jetë I bindur, me zemër të bindur. Pra bindja e plot në atë që e ka zbrit Allahu subhanahu wa taala është pjesa e parë e imanit, dhe ajo është kjo quhet fjalë e zemrës. Pastaj
fjala e gojës, shqiptimi i shahadetit, pra pranimi me gojë i asaj që e ka njeriu në zemër, do thonë të dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, dhe të dëshmoj gjitha ato që janë të patjetërsueshme në lidhje me shahadetin. Siç ka thënë Allahu për besimtarët, wa idha yutla alehim qalu, pra kur u lexohet atyre Kurani, ata thonë amanna bihi innahu al-haq, pra i besojmë, i gjithi është i vërtetë. Thotë çdo gjë që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala duhet pranohet me zemër dhe me gojë se është e vërtetë, dhe kjo është pra pjesa e fjalës që është pjesë e imanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kul amantu billahi thumma istaqim, pra thuaj i besoj Allahut dhe përqendrohu në këta ose drejtohu me vepra. Kjo është pra kur thuhet fjalë, imani është fjalë dhe vepër. Fjala e përfshin fjalën e zemrës dhe fjalën e gojës, dhe jo vetëm fjalën e gojës, se përndryshe atëherë do të jetë sigur fjala e munafikëve, të cilët e kanë dëshmuar shahadetin dhe e kanë thënë atë që nuk është në zemrat e tyre, si ka thënë Allahu, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Do të thënë ata me gojë e thonë atë që nuk e kanë në zemër. Edhe gjithashtu ka thënë Allahu wa yaquluna fi anfusihim law la yu'adhibuna Allahu bima naqul. Do të thënë në vetveten e tyre thonë se ndoshta Allahu nuk na dënon për shkak të kësaj që e themi. Gjithashtu kësaj fjale ja kanë shtu disa dietar prej selefit e nije edhe e itiqad, do të thënë besim ose akide e drejtë dhe nijet, që gjithashtu janë prej veprave ose fjalëve të gojës. Prandaj ka thonë Ibn Taymija, në këtë temë fjalët e selefit janë me kuptim të njëjtë, edhe dietarëve të fesë në shpjegimin e imanit, thot fetaratën yaqulun, disa kanë thonë qaulun wa amal, është fjalë dhe vepër. Wa taratën yaqulun, disa dietar kanë thonë huwa qaulun wa amalun wa niyyatun wa ittiba'u sunnah. Do të thonë është fjalë, vepër, nijet dhe pasimi sunetit. Pasi vepra pa nijet nuk është e pranuar, ose nijeti pa vepër gjithashtu nuk bën dobi. Dhe vepra me nijet sakt, por jo sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu nuk është prej imanit, por është prej bidatit. Disa dietar gjithashtu thonë qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih, do thotë fjalë me gojë, besim me zemër dhe veprim me gjymtyr. Thot Ibn Taymija wa kullu hadha sahih, do të thënë gjitha këto janë definicione të sakta. Kjo është pjesa për fjalët. Pastaj thot amal, vepër. Dhe vepra e përfshin veprat e zemrës në radhë të parë, do të thënë gjitha veprat që janë veprimi i zemrës, siç është niyeti, është ikhlas, pra përkushtimi në vepra, dashuria, nënshtrimi, përulja, ata janë vepra të zemrës, drejtimi i pastër ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe çdo gjë që kërkojnë këto vepra, siç ka thënë Allahu i lartësuar, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, dhe ata të cilët i bëjnë veprat që i bëjnë, dhe zemra e tyre është e tronditur, e friksuar se do të kthehen te Zoti i tyre. Edhe argumentet shumëta prej Kuranit dhe Sunetit për këtë, se veprat e zemrës janë pjesë e imanit. Pastaj vepra vijnë veprat të gojës. Tham fjalët e gojës janë shprehja e imanit. Kurse veprat gojës, cilat bien për shembull, a di dikush? Dikush? Si?
Dhikri është prej veprave të gojës, tjetër gjithashtu leximi i Kuranit, edhe gjitha llojet e dhikrit, lutjes, urdhrimi për të mirë, ndalimi prej të keqes, e kështu me radhë, sqarimi i fesë, thirrja në rrugën e Allahut, janë vepra të gojës. Ka thënë Allahu i lartësuar: ja ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Do të thonë që keni besuar, përmendeni Allahun me përmendje të shumtë, dhikr të shumtë, dhe bëni tasbih Allahut, lartësojeni Allahun mëngjes e mbrëmje. Dhe vinë veprat e gjymtyrëve, gjithashtu vepra që nuk mund të zbatohen përveç se me gjymtyr, siç janë qëndrimi në këmbë, ruku, sejdë e tjera, ato që janë prej veprave trupit, madje bie edhe agjerimi, haxhi e kështu me radhë, do të thënë vepra që bëhen me gjymtyr. Siç ka thënë, do të thënë gjitha veprat e gjymtyrëve që janë për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Si ka thënë Allahu në lidhje me namazin, ka thënë ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Do të thënë Allahu nuk ju humb juve imanin. Kur kanë pyet sahabët për njerëzit që kanë falë namazin dhe kanë vdekur para ndryshimit të kibles, Allahu është përgjigjur për këtë dilemë, ka thënë Allahu nuk ju humb imanin që keni vepruar, do thotë namazin. Pra thotë fjalët dhe veprat janë të barabarta. Do thënë njësoj për çështjen e imanit, siç bën pjesë fjala, bën pjesë edhe vepra, janë të patjetërsueshme njëra me tjetrën, edhe janë afër njëra tjetrës, nuk ndahen, edhe thot la nuferriqu bainahuma, ne nuk bëjmë dallim mes atyre dyjave. Sauba, a dini? Kurna? Po ama sa kohë po që kemi filluar. Që kemi filluar. Mirë. Si do qoftë në fund. Në fund, pra thot në këtë pjesë, thot rahimahullah, la imana illa bi amal, wala amala illa bi iman. Thot nuk llogaritet iman i dikujt përveç se me vepra, dhe veprat nuk janë pranuara përveç se me iman. Do thot se pra vepra është pjesë e imanit, dhe ata që nxjerrin veprën jashtë imanit janë prej murxhieve, të cilët thonë se imani është vetëm besim me zemër, ose thonë imani është besim me zemër dhe shqiptim me gojë, ose ata që thonë se imani është vetëm njohje e Allahut. Gjitha këto janë prej devijimit në definicionin e imanit, dhe imani nuk është i saktë përveç se me vepra. Veprat janë pjesë e imanit, por asnjë vepër nuk pranohet pa pas besim të saktë. Edhe çështja tjetër ka thënë wal mu'minuna fil imani yatafadalun. Do të thonë besimtarët në iman nuk janë të barabartë, ka dallim mes tyre, edhe janë në shkallë të ndryshme, siç ka thënë Allahu në Kur'an, thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina. Pastaj ualam trashigim librin robërve tanë që i kemi zgjedhur, do të thonë që janë robër besimtar. Faminhum zalimun li nafsihi, prej atyre ka të atill që i kanë bërë padrejtësi vetes. Wa minhum muqtasid, ka disa që janë të mesëm. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, edhe ka të atill që janë pararendës ose parakalues me vepra të mira me lejen e Allahut. Do thotë pra Allahu këtu i ka radhitur besimtarët në 3 kategori të ndryshme. Gjithë këta janë besimtar. Pra i ka quajtur me emrin e imanit, besimit, mirë po, disa janë që i kanë bërë padrejtësi vetes, që janë ata besimtar që kanë mangësi në kryerjen e obligimeve, edhe bien në mëkate të mëdha, dhe janë ata që janë mesatar, të cilët janë besimtar që nuk i lënë obligimet, do të thënë i kryejnë obligimet në tërësi dhe ruhen prej gjunaheve dhe harameve,
por ndoshta kanë mangësi në kryerjen e në kryerjen e veprave të mira të pëlqyera që nuk janë obligim, ose kanë mangësi në rënien në disa çështje që janë mekruh ose mëkate të vogla. Dhe sabiqun bil khairat janë njerëzit të cilët pararendës, domethënë me vepra të mira, që janë që i kryen obligimet plotësisht edhe ruhen prej secilit haram dhe shtojnë vepra të mira prej veprave vullnetare të pëlqyera, si dhe ruhen prej secilës vepër që është e urryer ose që është edhe mëkat i vogël. Dhe gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se sipas dallimit të imanit në dunja, gjithashtu dallojnë njerëzit edhe në xhennet, si ka thënë inna ahlal janna la yatara'una ose la yatara'una ahlal ghurafi min fawqihim kama tara'una al-kawkab ad-durri al-ghabir fi as-sama'. Do thotë banorët e xhenetit i shohin njerëzit në grada të ndryshme, siç i shihni ju yjet në qiell, litafaduli ma bainahum. Do të thonë për shkak të dallimeve në vlera mes tyre. Pra disa prej besimtarëve janë grada shumë të larta, disa janë më të ulta, mirëpo të gjithë hynë në pjesën në emërtimin e imanit. Dhe kanë thonë sahabët, o i dërguari i Allahut, a janë ato pozita të cilat nuk mund t'i arrijë askush përveç pejgamberëve? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bala walladhi nafsi biyadihi rijalun amanu billahi wa saddaqu al-mursalin. Do të thonë ata janë njerëz të cilët kanë besuar në Allahun dhe të dërguarit e tij. Do të thonë në xhenet nuk ka mundësi të hyjë kush përveç se atij që është besimtar me besim të saktë. Mirë po, besimi dallon, prandaj besimi imani, do të thonë shtohet edhe paksohet, siç ka thënë Allahu i lartësuar, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alehim ayatuhu zadatuhum imana. Do thotë besimtarët vërtet janë ata të cilët kur përmendet Allahu u tronditet zemra dhe kur lexohen ajetet e tij u shtohet imani. Dhe secili argument që e përmend shtimin e imanit është argument për paksimin e imanit gjithashtu. Por thot wala yakhrujuna bidhunubi min al-iman, nuk dalin njerëzit prej imanit tërësisht për shkak të mëkateve, por me atë ju paksohet imani. Prandaj kanë thënë dietarët se njeriu që është besimtar dhe bën mëkat quhet mu'minun naqisul iman, do të thonë besimtar me besim të mangët ose të paksuar, me iman të paksuar, ose i thuhet mu'minun bi imanihi fasikun bi kabiratihi, do thotë është besimtar me imanin që e ka dhe është mëkatar, quhet për shkak të mëkatit që e ka bërë. Pra thotë nuk bëhen qafira, nuk bëhen kufar për shkak të mëkateve të mëdha që i thonë. Kurse mëkati i madh, cili quhet mëkati i madh, siç ka thënë definicionin e ka dhënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ka thënë dhanbun warada fihi haddun, do të thonë secili mëkat për cilin ka dënim, pra është përmend Kur'an dhe Sunet dënimi në dunja, au wa'id ose kërcënim për dënim në ahiret, au la'n ose mallkim, au nafyul iman ose mohim i imanit. Do të thonë në argumente të ndryshme, ku mohohet imani, do thotë nuk mohohet tërësisht, por mohohet plotësimi i imanit, sigur la yu'minu la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, do të thotë nuk bën zina njeriu në momentin që bën zina të jetë besimtar. E kështu me radhë, do thotë në hadithe të tjera ku këto tregojnë se ajo vepër është prej mëkateve të mëdha. Dhe mëkati i madh është që shkakton paksimin e imanit ose zvogëlimin e imanit dhe nuk e mohon plotësisht imanin. Prandaj Ahlus Sunna wal Jamaa nuk është prej akides të Ahlus Sunnetit që
nuk themi me siguri nëse dikush në një vepër mirë është prej banorëve të xhenetit, ose në një mëkatar nuk thuhet sigurisht se është prej banorëve të xhehenemit, por shpresojmë për atë që bën mirë, edhe kemi frikë për atë që bën vepra të këqija. Prandaj lejohet me thonë për njerëzit nahsabuhu min as-salihin, mendojmë se është prej njerëzve të mirë, ose lutje për të, për mëshirë kështu me radhë, edhe mund të thuhet se shpresojmë që është prej banorëve të xhenetit, ose të ngjashme. Por nuk lejohet thuhet se filani është në xhenet, ose filani është njeri i mirë dhe ka hyrë në xhenet, e kështu me radhë, sepse ajo është me fol për diturinë e fshehtë, që nuk e di askush përveç Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Imam Buhari ka thonë në Sahihun e tij, babun la yuqalu fulanun shahid, do të thonë nuk thuhet për askënd filani është shahid, sepse kur thua për dikën se është shahid, do të thonë se ai është padyshim prej banorëve të xhenetit. Dhe gjithashtu për njerëzit mëkatar nuk lejohet thuhet se është prej banorëve të xhehenemit nëse ka vdekur si besimtar. Dhe nëse një njeri ka vdekur në kufër, që është sigurt se ka vdekur si kafir, për atë thuhet padyshim se është prej banorëve të xhehenemit. Do të thonë nëse jemi të sigurt se ka vdekur në gjendjen e kufrit. Por nëse nuk dihet sigurt momenti i tij i fundit, atëherë nuk lejohet të pritet, do të thënë kategorikisht se filani është në xhehenem, por mund thuhet nëse ka vdekur në atë gjendje, ai është prej banorëve të xhehenemit. Kjo është shkurtimisht për çështjen e imanit. E lutim Allahun që na jap dituri të dobishme, të na bëj dobi me atë që na ka mësuar dhe të na mësoj atë që na bën dobi, ta përmirësoj gjendjen tonë në tërësi dhe mos na lart mbështetemi në vetet tona asnjë çast. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا.